Si jo kjo situata me plerat më, kanë kokshua? Plerat, këto më plerat smarojnë asë jenë Shqipëri, jo shoku jenë. Smarojnë? Ja, asë jenë. Ju jeni banor këtu i zonët vërtat? Ne, qeveria se tu morë mes një gjonë, tu morë vishë për bizneset e vete, jo. Qa doni ju nga qeveria? Popli, politikanë bëjnë bizneset një këtu, Shqipëri. Kjo është. Ju qa doni, të pasrojnë plerat apo të rëgullohet ura? Kjo të bohen të dyja. Të dyja? Po. Ura ka shen marë fanti për më bëndë direkt prej në lartë direkt tje. Po hangër, edhe... Po së rullun, ka shen më pasur... Hangër fondi. A fondet jënë harë 60-70 vjetë, lani, e ma tebe. Ska, të qysh kur ka shen... Kjo... Amerikanit të që erdi për NATO-në, për ka shen... Marë vendimi, ka shen projektet, ka shen gjonat, gjitha... Hohen leku edhe maroj fondi, thotë. Me një edhe rruga ke pas ja bërë, atje, skandal. Turoj shnet dhe mos e demoralizoj, shëndetet mirë, aba, hajde, kalofshim mirë. Vete për leket të hekrët kanë bërë këtu, të që kanë gjelë kusur, gjërët tjera i kanë hangër vetë gjitha. Po asë hekrët si kanë bërë, vëllë. Leket të hekrët që kanë gjelë kusur, i kanë mërë i kanë hekrët këtu. Falemderit, ishte ky komendi i qytetarve të cilët shprehen se ka padur një projekt për urën, por i kanë hangër leket. Në fakt, është akuzë. I kanë hongër, këshu, jo pak herë mendoj dhe unë, por ne jemi për të lexuar faktet, dhe faktet janë këto, ura nuk është e denjë, është e rrezikshme, plerat janë këtu, dhe jemi shumë pranë një qyteti mjaft të rëndësishëm, i cili është, pse jo i dyti ose i treti pas kryeqytetit, Kamza ka një numër të konsiderueshëm biznesesh, po ashtu edhe banorësh.